Shalom Day. Stacy no cas ne spi. Beatrice o stu flegiu. Pet. Stacy no cas ne spi. On nu te bem e prenca. Përshëndetje të gjithë dhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Eleni edhe ku është Stacy. Stacy nuk është këtu pse ka dalë me shoqen. Edhe unë kam menduar me bo një prank. Unë tani ju bëj me rejt telefonin e babit se është për punën, po nuk e të lexon më pse ka blejt një tjetër. Pse këtë u ka të prish kreta. Edhe do t'i thej Stacy ku ka për ardhën. Se kanë fyrë telefoni, do të bej si është numra telefoni. Edhe do me mejtë qarë po Stacy. Tani unë ku do të martë në telefon Stacy-in. Edhe me vejtë ku është. Ku ka për të thonë se është u ardhë në shpi. Unë do të më qefë telekamer. Edhe do të bej me telefoni. Se është gja prish po ka zhjo. Atëherë, tani do të marrë në telefon Stacy. Stes, ku je? Stes. E ka një zoom. Shikoj në tik. Stes, ku je? Tani, është të gjithu. Ate, onë tani jam këtu në shqindrë me shoqen time. E për rjetë 5 minute edhe ma po punise me atë në shpi. Edhe me falë po jam pak makina. Okej. Ka kaluar një gjithësore, po se gjithëm ka sakt 5. Po, mirë, të një do të kthehem. Stes, ku je? Po, Ku je? Tani u kam nisë nga 5 minuta jam të ardhë në shpi. Mirë. Pse? Kështë. Ska gjëmë. Okej. Si gjëmë. Unë tani jam të kaluar këtu uren edhe mungoj nasë 2 minuta jam në shpi, po. Që i mamit se jam të ardhë, okej? Po, mirë. Ciao. Se më kina nuk ti për jetë në gjë. Po. Ciao. Është të ardhë në shpi. Kam fyrë Stacy-n, kam fyrë me Stacy-n, edhe tani ne të shifemi mapa. Jam të prindë të Stacy-n, pse është ka thonë se është të ardhë dhe më ngon pak. Edhe të prindë. Yeah.
në hëllë një gjokë, pa da në gjokë kërë. Ok. Tani do të më qëthë telekamerën, pëse kështu më vretë më mirë kretë. Do më qëthë të. Ja. Shikoni këto qërë kam në gjinjuar. Këto vretë kretë. Pa, vretë kretë. U, është shumë e bukur. Non fa un pezzettino. Ma oggi, tipo, ho editato il video. Ed è bruttissimo. Però, boh, non credi. Mia. Mjam ti e kuda allahu e vetë. Allahu e vetë. Nuk është shumë. Jo. Së shumë kje? Po. Kje së shumë? Po. Më bëhet në më shërë. Që ti e kuda allahu e pra. Se që? Më të thej një gjërë? Jo, no. Më të thej një gjërë? Zdo me të një gjërë, asë unë të më një gjërë. Qikë që kina po? Po, ati ka të telefon tjetë e mo. Së është e vërtet? Po. Magi ti shikë ta për punë edhe një për vetën. Si të thej një babi të... Së është e vërtet. Queen prank. E dini qërë, do të vi akoma unë, sa ma shpet, me një prank tjetër. Jo, unë jam Queen, me të bo me të reguar se King, se Queen, këto se i e sjeti. Po, jam unë. King e prank të. Që ishi ke prankri, u prejva edhe, o zoti madhë. Jo, jam unë. Jamon, shkruaj në komentat kush është Queen e prankës për tani.
On kam bërë prank ku desha me mbyllur kanalin, apo kje se ka bërë prank ku ka thyrë telefonin. Edhe, që... Prit pili këto. Unë me vërtet ku ka shë si ishje vërtet. Unë kam parë telefonin aty si ishti, kështo ishi, kështo. E linja vash telefonin kje pumë atë. Babi, kë telefonin këto, tani s'kush që, kushtone dhe tani shumë. Po kërë e kemi blejtë ma shumë se kësa kina blejtë telefonit të reat, iPhone 11-et, këto ka kështu ma shumë. E shikoni si është? Një honë është mirë, një honë jo. Një honë, jo pëse lekë të higën kështu. Edhe honë tjetër është bukur pëse me pas janë telefonat brenda. Në të vejtë kina për të prejtë qitha, në s'ka për të të thekmo. Edhe... Do të visa ma shpet edhe unë me një prejtë tjetër? Jo, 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 ha, ha, ha. Jam unë kujnë prejtë. Kje ka shenë edhe pak furbë, pëse ka gjithë momentin, ka gjithë momentin, ku nisha jashta me shoqen time, në ka mërë në telefon, në ka shkrujtë, nuk më la rahat. Unë besoj se ke video mund të mbytë të to. Po, se dhe këtë lëqe prank-u, bëjnë like. Bëjnë like edhe po nuk ju ke lëqe. Bëjnë subscribe. Bëjnë subscribe, ne ju duham shumë edhe... Sa më shpet du të vion me një prank-u, pëse këtë prank-u këto, do të haroj fare. Jo, jo. Jo, du të bëj prepon. Jo, ta një të të bëjnë. Më fale. Edhe ne të shifemi me një video në tjetër. Ju duham shumë, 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 shumë. Hikni da bëni follow në TikTok. Edhe në Instagram. Keni linkën të poshtë në infoboxi. Edhe... Të zba. Ne, të shifemi me një video në radhes. Woohoo!